Përshëndetje, jemi në rubrikën Protagonist ndryshe në e diell, e cila këtë radhë më e veçantë se asnjëherë tjetër është në terren. Emiliano. Si je ti? Është çik vap sot? Jo më fresh që më. Ah, s'është aq keq? Nuk është aq keq, jo. Mirë se erdhën bashki. Mirë se vjen. Kështu që do bëjmë një xhiro? Madje, baje edhe kë? Ah, do më drejtosh ti? Po, jo, mos e mbyll si këtu. Tani sa dolëm nga bashkia, okay. Është një rrugë midis ministrive, pra bashkia dhe këto ministri që janë koha e Italisë. Tani sa po kaluam Bunkartin, që është le themi institucioni turistik më afër bashkisë. Edhe në një herë kur duhet përcjellë një nga këto delegacionet që zgjat shumë, i them, shikoj se unë jam shumë i zënë, por kam një ide ku mund të kalon një tjetër gjysore. Mund të shkoni ke Bunkartin, kur kam qenë i vogël 9 kaçet që ishin godinat më të larta në Tiranë, çdo gjë ishte 5 kaçet. Jemi të në të kachet, pra në krat djath kemi në kachet, në krat të majt kemi parkun që është mbas operas, po varon opera, po del fantastik, është zgjeruar shumë. Atë opera se di sepse jam vazhdim, e kishëm dhe të ftuar detyrimisht zanën në e diell, dhe e ftimët të dy janë të dy në grupin e njerëzve me cilët të kam pushtuar plus punësit e bashkisë që vinë sistematikisht tek shkolla, njëri me arkitektur, tjetri duke lexuar fëmijëve në libër, tjetri duke dhënë kontributeve sipas fushës së vet. Dhe aty po bëjmë pjesën e Braille-it tani. A, për opera? Po. Bardyl ka mbaroi pjesën e vet si inxhiniere urbanistike, që është me atë pjesën e spostimit karrigeve specifikisht për njerëzit paraplegjik. Fantastic. Wheelchair users. Tani këtu jemi tek bulevardi Zogu i parë. Do bëjmë këtu një ndërhyrje masive, pra duke filluar nga Shish Skënderbej deri tek bulevardi i ri, i gjithë Zogu i parë do të thotë një hapësirë komerciale. Pra të gjitha këto pllakat që vibrojnë do hiqen. Ne do e kthejmë të gjithë në një hapësirë kryesisht të fokusuar tek dyqanet, tek fashion, tek restorantet. Pra do rregullojmë gjithë fasadat e pallateve. Trotuarët në krah do t'i prekni? Absolutisht do zjerohen, pra do hiqet parkingu. Duhet qenë se ka parking dhe ke sheshe së nërbeti ke bulevardi ri. Bulevardi ri është gjatë 70 metra, sa Champs-Élysées. 70 metra? Po, por në dalim nga shumë bulevardet tjere dhe rrugë tjera në Shqipëri, këtu ka më shumë hapësirë për këmpësor në formën e parë qivilinare, se sa për makina. Makinat kanë vetëm 2 kursi. Ka një kursi në djathën tënde, në emin mes, që është e dedikuar për autobus edhe për taksi, dhe pastaj ka më shumë se sa ekuivalentja 3 kursive, parqe linare. Kemi mbi 2 rritura, po. Dhe është era parë që ka ardhur infrastruktura. Projekti se un këtu me i trotuar sa rruga un këtu stëvisëm do të vetë. Po. Domethënë këtu harrohet të mzitori e kohë mu. Jo, por rrugicat janë të tilla që ti rrethosh me gjelbrim. Pra vërtet ke shumë hapësirë, por nuk është e gjitha pllak. Pra kemi ja një ka ka disrelieve po, kemi lule të egra, kemi lule të buta, kemi pisha të buta, kemi përdor pisha të buta sepse edhe bulevardi i vjetër ka pisha të buta. Pra, është ajo që quhet Pinus Romanus. Okej. Okay. Pisha romake që bën ato kurorë. Tipike e festës. Kështu që do jetë një soi bulevardi i ri me të vjetrin tek pjesa e gjelbrimit. Në krahun tonë të djathtë është një hapësirë gjelbër për të shumë e madhe. Është ndarë. A nuk është një lloj në dy krahat të bulevardit? Jo, sepse në krahun nga erdhëm ka ndërtime, të cilat sigurisht do kondensohen me zhvillime, pra do bën 5-6 shtëpi bashk. Okej. Okay. Ndërkohë këtu kemi një hapësirë shumë të madhe, e cila do të jetë një park i madh qendror. Kemi ruajtur si top. Sepse besojmë që gjithë ky zhvillim pa një park qendror, fjala vjen qendra e Tiranës me parkun Rinia ose gjithë zona e liçenit me liçenin ose gjithë zona Farkës me liçenin e Farkës. Pra afërsia me gjelbrimin dhe me një park cilësor i arrit vlerën të gjithë pronave. Çfarë do ndodh me trenin? Do rikthehet ajo që quhet një city station, pra stacion qytetas, jo stacioni i madh ku shkëmbehen trenat. Pra do të vi treni në stacionin e kthesës Kamzës, do të ketë stacionin kryesor, kurse këtu do të jetë vetëm një stacion fundor ku treni sillet si tren elektrik. Pra është tren me gaza, me naft, kur del jashtë Tiranës, dhe është tren hibrid, dhe është elektrik në qytet. Nga momenti kur futet në vijën e verdh të qytetit. Tani jemi po tek Unaza e vogël, pra hyn ke Zogu i parë dhe le të themi u përqafuar me Unazën e vogël që na nxjerr sërish te Banka e Shqipërisë. Pra, tani jemi këtë semafori i rrugës Durrësit. Tu po ndërtohet një hotel i madh. Shumica e atyre që vinë rrinë për hotele preferojnë qendrën, sepse duhet të kenë gjërat afër. Taksojnë gjithçka. Taksojnë gjithçka në këmb, pa hipur zbritur në autobus për çdo stacion. Kështu që tani jemi midis sheshit Skënderbej. Dhe rrugës Kavajës, okay. Sa po kalojmë semaforin aty. Të gjitha ankohen për trafik, por fakt është aq keq.
Shof që pas ka 168 vënde parkimit lira në një sheshme 300 e car 168, që është në qikë më shumë. E, këtu kam kaluar 200 her. Dhe se di që kështë një tabelet. Dhe nuk e di që ka një tabelet. Që të shumë interesant. Si bëhet këtu për njerëzit në si të kufizuar që futen në kanej. Se unë gjithmonë ka përdojrë shkallët. Jem kështë tip sportiv. Jo, ka një ashensor, ka një pa titur. Pra direkt nga sheshi shkon ashensor. Një nga gjërat, pra gjë e bukur që ka sheshi është që në parking poshtë mbjell një pemë gjigande 40 vjeçare që kemi marrë nga Italia. Ka qenë transplanti më i madh, një bime ose një pemë aq shtritur në Europë. Pra të marrësh një organizëm të rritur me shumë rënj, është sjell me dy trailera dhe me anije të posaçme. Dhe del nga parkingu, është simbolik, del nga parkingu një pemë e madhe. Super, tani sapo bëm rreth rrotullimin e Saukut. Okay. Tani në krah të djathtë kemi pallatin e brigadave. Edhe disa ndërtime, jo shumë estetike, por që do rregullohen me kohën. Dhe tani po rikthehemi prap në Unaz. Kjo pastaj Unaza do të vazhdoj me segmentin tjetër që është gjithë zona e Astirit, Shqiponjës, do vazhdoj nga Bregu Lumit në Tufin, për segmentin që duhet të përmbyllim. Tani po i afrohemi pjesës liçenit që është çliruar, vetëm në këtë pjesë. Ne kemi mbjell mbi 20.000 pemë, cilat 20 kanë qelur... Nga cilis e ku? Vetëm në 2 krajat e këti 25 km? Po, po kryesisht në tani në krajën tonë të djathë, që është midis nesh dhe bregut liçenit. Edhe është bërë një mini pyll, që kur të rritet të kaju a im, do jenë bërë sa janë pemët e liçenit të vjetër sot. Një gjë që më pëlqen shumë është që kanë fillu gocat me biçikletë. Gocat, da? Në të gjithë mësimet urbanistikës, kur vajza fillojnë dhe dalin me biçikletë, japin një mesazh që vendi është i sigurt, pra që nuk të ngacmon njëri, që të ecësh me biçikletë është e sigurt dhe që të qeni trendy, nuk do thot me qenë vetëm ma një makine, po mund të jesh super trendy në biçikletë. Edhe kur shoh goca në biçikletë janë si ato dalë ndyshe të parë që ti thu erdhi pranvera. Por rikthehemi tek sheshi Skënderbej, pranë bashkisë ku kemi vetëm një kanal për dy le të themi me dy korsi, i cili gjithashtu do largohet në mandatin ton tjetër, sepse duam që Unaza të mos të bëjë këtë devijim, por të futet poshtë në periferit parkut Rinia, të futet poshtë Hotel Dajtit, poshtë tek sheshi, poshtë bravo, poshtë kishës, poshtë xhamis, pra poshtë jo ndërtesës, po poshtë. Domethënë këtu në shesh mos ket fare autobus. S'do ket fare. S'do ket fare autobus me makinë. Tani sapo kanë perceptuar me thënë drejtën si Unaza vogël. Eksakt. Kështu që perceptimi do bëhet i plot pasi të bëjmë të investimin në një tuneli që futet nga parku Rinia dhe del ke rruga George Bush më para parlamentit. Atëherë do jemi realisht hapësira. Tuneli. Do të tunel këmo. Do të tunel po. Do të tunel. Tani një herë sepse ndaluam se mbritëm. Mbritëm. A, Shkopi nuk e di, do ta marrësh? Apo do më lësh? Jo, e mbarë kësë. E gjitha, gjitha. Shkopi është bërë akun kondicioneri. Po, jam shumë grosë. Jam shumë i lumtur. Edhe jam shumë krenar. Heroj, edhe... Edhe vazhdo duke punuar fort. Unë të mbarë. Do shihemi shpejt. E dyshoj për të parë, po do të takoj.